Në Kosovë nisi stërvitja më e madhe ndërkombëtare Defender Europe 23, ku marrin pjesë vendet anëtare të NATO-s me mbi 22.000 trupa ushtarake. Ceremonia e hapjes në qendër të Prishtinës ishte një shfaqje fuqie ushtarake që u përshëndet nga krerët e shtetit, i cili përfaqësohet me 1300 trupa të FSK-s, si dhe nga ambasadori amerikan. Pjesë e kësaj stërvitje do të jenë dy regjimente të FSK-s që i bashkohen Task Forces Jug të trupave amerikane, forcave nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Në nënudhëheqjen amerikane, stërvitja që do të zhvillohet në fshatin Babaj të Gjakovës ka për qëllim rritjen e ndërveprimit mes partnerëve, si dhe gatishmërinë operacionale të NATO-s për të reaguar në rast kërcënimi ndaj Evropës. Ky ushtrim ndërkombëtar është një simbol i vendosmërisë sonë kolektive për ta ruajtur paqen dhe stabilitetin në një botë që po sfidohet vazhdimisht. Është një kujtesë se forca jonë nuk qëndron vetëm në fuqinë e armëve tona, por në lidhjet që krijojmë, në aleancat që ne ndërtojmë dhe në vlerat e përbashkëta të cilat çdo ditë po i kultivojmë. Së bashku, ne jemi më të fortë kundrejt forcave që kërkojnë të na ndajnë, duke dëshmuar se uniteti dhe bashkëpunimi ynë janë çelës për një të ardhme më të sigurt e më paqësore. Defender Europe 23 po zhvillohet në një realitet të tensionuar 15 muaj pas invazionit rus në Ukrainë dhe që si tillë ka të bëjë drejt për drejt jo vetëm me të ardhmen e Evropës, por edhe mbar botës. Një ndër qëllimet e kësaj stërvitje është që të tregohet aftësia e forcave ushtarake të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të zbarkuar shpejt trupat, për të mbrojtur aleatët dhe për të parandaluar ata që mund të kërcënojnë paqen. Në rrugët e Prishtinës janë ekspozuar një pjesë e njësive, pajisjeve dhe automjeteve të ushtrisë së Kosovës, vendi i katërt për nga numri i pjesëmarrësve në këtë stërvitje.